Në kuadër të nisjes së sezonit turistik 2026, Komisioni për Kulturën, Turizmin dhe Diasporën i Kuvendit të Shqipërisë zhvilloi një vizitë monitoruese në Universitetin e Vlorës Ismail Qemali. Takimi u organizua pranë bibliotekës Nermin Vlora Falaski në formën e një tryeze të rrumbullakët me pedagogë dhe studentë të degës së turizmit dhe jo vetëm. Aktiviteti u përshëndet nga rektorja e Universitetit të Vlorës Ismail Qemali, profesori doktore Aurela Saliaj, e cila theksoi rëndësinë e turizmit për zhvillimin ekonomik të qytetit të Vlorës dhe rolin e universitetit në përgatitjen e profesionistëve të rinj për këtë sektor strategjik. Në diskutim morën pjesë kryetaria e Komisionit për Kulturën, Turizmin dhe Diasporën, deputeti Aina Zhupa, si dhe zëvendës kryetari i Komisionit deputeti Erion Malaj, të cilët nënvizuan rëndësinë e zhvillimit të dëgjesave në qarqet kryesore të vendit, me qëllim mbledhjen e sugjerimeve dhe evidentimin e problematikave konkrete nga pedagogët dhe studentët në lidhje me përgatitjen e sezonit të ri turistik. Në takim ishte i pranishëm edhe ambasadori i OSBE-s në Shqipëri, Michel Taran, i cili vlerësoi rëndësinë e bashkëpunimit ndërmjet institucioneve publike, akademisë dhe partnerëve ndërkombëtar për zhvillimin e qëndrueshëm të turizmit në Shqipëri. Gjatë diskutimit, pedagogët dhe studentët ndanë mendime, shqetësime dhe sugjerime lidhur me sfidat dhe mundësitë për përmirësimin e sektorit të turizmit, duke kontribuar në përgatitjen sa më mirë të sezonit turistik të vitit 2026.